Ministri Brendshëm Tauland Balla u ka tërhequr vëmendje kryebashkiakëve të vendit, duke thënë se në shërbimin zjarfikës duhet të investohet seriozisht dhe të mos shihet si një vend për të bërë qoka me punësimet. Kam besim që kryetarët e bashkive e kuptojnë tashmë që vendi punës punojësit zjarfikësit nuk është një vend për të bërë qokë, ku është dikush që të vjen çdo ditë te dera e bashkisë dhe të kërkon një vend pune. Gjeni një vend pune tjetër, por nuk është vendi punës punojësit të shërbimit zjarfikës dhe të shpëtimit një vend për t'i bërë një nder dikujt. Balla tha se duhet ndryshuar mënyra e përzgjedhjes të punonjësve të shërbimit zjarfikës dhe shpëtimit. Ne do të vazhdojmë, siç e thash më lart, të plotësojmë strukturat operacionale dhe të vazhdojmë edhe me një proces që sapo e kemi nisur, ku kemi përfshirë Akademinë e Sigurisë në trajnimin, por dhe në certifikimin e të gjitha niveleve në shërbimin zjarfikës. Duke u ndalur të kafrimi sezonit turistik, ministri Balla tha se duhet kontrolluar çdo qendër tregtare, si dhe çdo njësi akomodimi për turistët, nëse i kanë të gjitha standardet e mbrojtjes nga zjarri. Deklaratat ministri bëri gjatë ceremonisë dorëzimit të disa mjeteve zjarfikse, dhuruar nga qeveria polake për tre bashkitë, Lezhë, Fier dhe Pogradec, në kuadër të programit për forcimin e kapaciteteve të shërbimeve zjarfikse, të financuar nga qeveria e Polonisë, përfituan 10 bashki në të gjithë vendin.